Imprenditori Oshe Group, Ergus Berdo, amministratori corporatës energetike shqiptare Kesh, Erina Regepi, me detyrë amministratori furnizuesi tregut të lirë. Për çfarë janë kallëzuar? Sepse do duhet që serioziteti i këtij aksioni politiko-juridikës t'ua bëjë me dije juve dhe gjithë publikut. Shpërdorim detyre, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, mos kallëzim krimi, të gjitha këto të kryera në formën e grupit të strukturuar kriminal. Shkallëzimi i parë. Faktet që zonja Tabaku ju tha, krizën e rëndë ekonomike prej korrupsionit nuk ka të madhe drogë që nuk e di dhe nuk e ndjen në familjet e tyre. E në këtë aspekt do të njoftonte vetëm ajo se çfarë publikisht është thënë, pranuar që nga i pari qeverisë, që kjo zyrë, këta prokurorë, si pas detyrimeve imperative të reformës në drejtësi dhe të ligjit për katës për spakut, të veproni në mënyrë energjike me iniciativë, si shluhet. Pra kryesisht, nuk e kam bërë. Ne sollëm këtu emrat e tre drejtuesve të institucioneve dhe enteve publike, po të gjithë kanë të qartë që kjo ka ndodhur vetëm si rezultat i vullnetit politik të qeverisë. I mënyrës se si operon qeveria, i mënyrës se si kanë operuar në çdo sektor dhe i mënyrës se si po operojnë dhe sot, duke e parë çdo krizë si mundësi për të vjedhur. I bëjmë thirrje dhe një herë drejtësisë së re, të ngrihet në lartësinë që i takon, të marrë vendime për qytetarët shqiptar, të mos lejoj asnjë zyrtar sot në pushtet ta përdori pushtetin për të mbrojtur.